Teksa ngjitemi në lartësinë 500 metër mbi nivelin e detit, I afrohemi dal nga dal parcelave të mbjella me safran, bimës e lashtë që jo më kot konsiderohet si ari I kuq. Nuk jemi në Indi, por në fshatin Krushë e Madhe të Kosovës. Mendohet se origjina e safranit është nga Irani I sotëm. Ndryshe nga bimët e tjera, safrani lulëzon në vjeshtë. Rritja e gjetheve zgjat nga muaj tetor deri në muajin prill ose maj të vitit të ardhshëm. Bima hyn në fazën e gjumit gjatë stinës së verës, ndërsa lulet ngjyrvjollcë lulëzojnë gjatë muajit tetor-nëntor. Kjo është lulja që përbëhet prej tre pjesë. Pjesa e parë janë tetorlet. Pjesa e dytë janë këto lulet e verdha që nuk merren as këtu. Do të thotë gjithçka që ka bëhet kjo punë bëhet për çeto stihin. Çto tri pjesë të tinta që. Edhe çeto do merren me kujdes. Po ndamja duhet të jetë sa më poshtë, kështu që edhe jetë vetëm pjesa e kuqe, jo e verdhë, për të dalë një safran sa më kualitativ. Prodhim të ri, merrem viti 6, në që merrem e këtë kulturë për e të parë në ka prezentu organizata noa në kodë e USAID-it, që për ne ishte një kulturë e rejë. Tot, shesat dite fillojmë, prodhojmë fakt, shafran, shesim, shafran. Osh një bim, fakt sa e vështirë për njën se duhet gjithë shka pëndore. Osh të kulturë, do shta shumë e vjetë, po për ne osh të e, në fakt. Që kulturëve që ishë kultivu në 500 vjetëve në Kosovë. Tek ne mund garantojmë një safran cilësor dhe klasit parë. Shumë kualitativ. Kjo zonë është në lartësi mbi 500 metër dretore që I përgjigjet shafranit dhe në këto zona ku është I kultivun shafrani kryesisht kanë qenë vreshta që në fakt I përgjigjet shafranit. Pas procesit të vjeljes në fush bëhet ndarje e stigmave nga lulja. Ky proces kërkon shumë kujdes ndaj preferohet të bëhet në mënyrë delikate nga femrat në kushte tepër higjienike për të ruajtur cilësinë e safranit. Dhe në fund, por jo më pak I rëndësishëm është procesi I tharjes, për të cilin e posedojmë të gjitha pajisjet e përshtatshme për të realizuar një tharje konstante e cila sjell një safran të cilësisë së parë. Procesi I tharjes është vullosja e punës së lodhshme, që nga mëngjesi I hershëm e deri tek ndarja e stigmave. Pas nxjerrjes së safranit nga furrat, ai paketohet dhe ruhet në ambient të errët, pa lagështirë, në mënyrë që të mos humbasë cilësinë dhe vlerat e tij. Përdorimi I safranit është tepër I gjerë, a I përdoret si erës në guzhinë, apo si bimë mjekësore për kurimin e infekcioneve dhe sëmundjeve të ndryshme. Përveç karakteristikave antikanceroze, përdoret edhe shumë në kozmetikë si element antiplakje.